Falënderimin për shtetin e Izraelit që e njohën vetësinë e Kosovës e thanë në dy gjuhë. Faleminderit, toda araba. E ky veprim i kryeparlamentares Vjosa Osmani nuk i iku pa e vënë re kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu. Videongjizimin e Osmanit realizuar para plakës përkujtimore në ndërim të popullit hebrej, shefi i qeverisë Izraelit e shpërndau në llogarinë e tij në Facebook. Por ky nuk ishte selami i vetëm i Osmanit të hënën. Një tjetër ajo e pati edhe për kreun e qeverisë kosovare Abdulla Hotin. Veç se jo fort të këndshëm. Zoti Hoti nuk e di çka flet, e para. E dyta, kjo qasje arrogante e tij është për të ardhur keq për një kryeministër të vendit. Kjo si i kundërpërgjigjen dhe i reagimit të tij që Osmani do të pendohet për veprimet e saja. Por e para e parlamentit kosovar thotë se nuk ka për çka t'i bie pishman. Unë e kritikoja koalicionin me PDK-n, ata e përkrahnin, pastaj erdhën te fjalët e mia. Kur unë e kritikoja zgjedhjen e thashit president, ata nuk pajtoheshin, erdhën te fjalët e mia. Edhe te kjo do të vinë, por do të jetë tepër vonë. E po kështu vonë, kjo thotë se do të jetë për lidhjen demokratike që më nuk mund të llogarisë në të në rast të zgjedhjeve. Përgjigja konkrete e kësaj është vendimi i tyre i 20 qershorit për të më përjashtuar. Kështu që aty ka përfunduar gjithçka. Si për ish koleget partijak, kjo keq nuk flet për kreun e levizis vetëvendosi Albin Kurtin, me të cilin ende nuk ka vendosur nëse do të bashkohet në një listë në rast të zgjedhjeve, apo do të themeloj parti të vetën.